Йоле ами котрамы дед. Бесо, мукадуфт, эла ошту тум тумбо пресен ми аджет ни пункт дикон, чфар до шуф, веш пер идоре пер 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 бугое. Трамы дешор, логарите ме лежа гуцом и пулуни трамы дешор. А бесо, кум кой, цот менжес, кур шу менжес ба плюк на жома ни пункт, веш блем харч. Ише биндон. Ише биндон. Че бук, а ти ча бук, ну кена. Бук, ну кен, чуш до ме шкутин пун па бук. Чуш до ме коп макинен 50 кг në dorë, 8 orë ми мой па бук. Чуш до ме ин температура të larta па бук. Po nuk e di sukur ku shtyt drejt vet vrasja, i e kuptuar. Po ne e potencuva ma hire, sukur juve mu jeton dhe li që ta shkerce prej 4-4 e mundo me flotru, pa kras të të rohet. Na nuk jem ata se nuk dojme punu, së në prej që aty jetë varnë. Po ne me vullnet madhë punoj. Edhe me vullnet ma në të kushte ekstreme që jenë punoj. Po, nuk e di ku ja kanë qitë me thonë drejtën, a jetë kuptuar njëri, po kesh kalat brizore me thonë drejtën. Nuk, s'po muj, nëse... s'po kom koment rëtëtoj pri qeverije tonë, që atë të bëhë në raport me minatorën e familje tonë. Unë e ndërëm, jom kredit, ma shumë se gjysën e pagave kom kredit. Jom 6 antarë, 4.000 gruja dhe unë. Me thonë drejtën, 4.000 në shkollë, jo e kom me terapi si 6 muj, jën të i pushtu barën atë kërë 6 rajtë. Me qenë se om një mund edhe Ministria Shëndetësisë të bonaj sinqerë, po om një mund një 70%, 30% dohet me javli vetë. Për gjdo muj e ko në spitalin Prishtinë, në pulmologi e ko kontrolin qika vogël. Dohet para pra kesh me javu analiza, tërë me shato analiza, po kushtuj privat, disoj bonë shtepi shëndetët për Mitrovic, disa dohet privat me bonë, se nuk kanë mundësi këta me bonë. Diko nuk u kushton mu vesh e kje kontrol mu i ore me dhejetën e kom, me dhejetën dur, diko 150 euro taksi, edhe analizat ato, plus bornat ku jën tjera. Për i qësoj poge. Mu me thonë drejten pikesuat gjendja fëmis tem, pikesuat gjendja, sepse nuk u pos mundësi si 2 muj dit me qu trajtim, nuk u pos mundësi me qu në kontrola, analizat. Un pisho dita dite se ato i kvestu gjendja. Nuk po mund është tashmi ngushtu njështë, mund është 20 euro, 10 euro për shamull, po ma shumë nuk ka mundësi me t'i mu kërkush, nuk ka mundësi jollon me bleborë në 3-400 euro, a jetu ku kërkush, nuk ka mundësi me t'i jollon 150 euro për shdo mu i kërkush, ato i kuptoj pëtësisht, një farë në dyre për shprejnë ashtu, jem sukër 4-500 një furtejra, jetu ku duhe, së mundu mohen ku as, me ly pati as ati, jem tonë të njëjtë, barabarë, këtë drejtëm. Kja është e tepër, a jetu ku shumët, nuk e di qatë duhet ma shumë, qatë duhet ma shumë për këtë vend, qatë duhet ma shumë për këtë punë. E kuptojmë dhe jemi me ju duke uruar që sa më parë... Për këtë popull në atë aspektin, për këtë popull në atë aspektin, qatë duhet sakrifisa poplit ma shumë. A jetë të kuptojmë, qatë duhet sakrifisa këti poplit jeshtë ma shumë për ta njeshtë. E kuptojmë dhe jemi me ju urojmë që sa më parë tu zgjidhët kjo qështje, do të provojmë, ne thuaj se gjithë ditë, po jemi në kontakt me minatorët në kuadrë të rrethërotull, me të vetëm në arsye që t'ju dëgjojmë sa më shumë dhe t'kuptojmë që sa sfidë mund t'jetë për një krye familjarë të jetë pa një pagë.